të rënd, faleminderit shumë. Rruga ime, krenaria ime, është projekti për mes së cilit Jehona po promovon qytetin e saj të lindjes Ferizajn. Qëllimi i kësaj kampanje është që për mes vedove të ndryshme të promovoj këtë qytet dhe të jetë shambull për të tjerët që të qëndrojnë në Kosovë, të punojnë dhe veprojnë në vendindjen e tyre. Knaci e veçan që je këto. Mirë se jete. Vazhdo ullit, lutem, rato. Dalë që kënina? Jo, ka dush. Po dalë që anë e ma marë, po ku do që dënë. Edhe ku do që një është ma mirë. Në ndërku jemi duke e parë në ekran edhe vetën të cilën e ke publiku edhe ku shfaq pjesë ma të bukra qytetit të Ferizajt. Prej ka ideja të regon fillimisht për me realizu diçka të tilë. Ka shumë moshatar tu të cilët po kërkojnë me ikë prej Kosovës? Ko, fillimisht ideja nuk u konë, ashtu të kom pas gjithë qef që me pas një video temën që e të regon punën vullnetare që e bëjnë komunitet, po kjo video ka ardhë si një ide, fillimisht e departamentit të shëbëve në Kosovë, në bashkëpunim me një organizat që është në Britanitë Madhe, Zins Network. Ata kanë kontaktu me mu edhe ma kanë të regu se qëfar ide e kanë, do me thonë, që po dojnë me promovu qytetjen, po dojnë me manë të punës që i kemi bëna, me u konë ashtu të motiv për tritë e tjerë, edhe jem një grupë prej 5 personave që kemi në qizu, do me thonë janë të qizu me 5 storjet e ndryshme. Prej 5, unë jo me rjatë, jo me vogla ashtët, edhe janë artist, këngëtar, regjisor, imami gjamis, së Ferizajt, të cilët me storjet e tyne kanë arritë që me përqu mesajët e ndryshme për rininë e qytetit. Po, unë dikom prej klasës e gjashtë së shkollës filore, mirëna me punë vullnetare, edhe krejt ato punën që e këna ba, këna pas qef që dikom në një video 2 minutë që ashtu të shpërshjet edhe tash, me prezentu edhe me ju të regu të rinjve të tjirë, me ju të regu kolegjeve dhe kolegjeve që nuk bënë me ikë prej Kosovës, me ju të regu që këtu ka shpris, këtu ka jetë, edhe puna ma e mirë që mujna me ba, është me dash qytetin edhe me dash vendin tonë edhe me kontribu për ta. Ajo të një ashtë në jemë të shtynë rang me Prishtinën, jemë të dytit, po edhe pak e me kalu për fora. E di që ua bëj qefi, nëse e them një gjithë të tjë. Në bëhet shumë qefi, ashtë të se na Ferizajlit jena ashtë të pak lokalista, edhe kemë që ashtë të banin tonë që u shumë për para. Kretë Kosovën komplet për ma shumë për qytetin tonë. Për që shëshin komentet e para saj për këtë kësaj, sepse shihë dashnia e madhe që e ki për Kosovën edhe për qytetin, në ndërkosaj shumë vedon cilin e ke publiku. Më të regu të drajten, kom pas shumë herë që ashtët kur kem punu, ma bëshin mu, vëllaj vestkarë mundësia me dalë jashtë Kosovës, ashtët se kishe dalë edhe te kishe lanës, qëtu fjallët duja kishin shku në hëgjë. Jam ka ndikon klasin e 11, kur kom pas fitu një bursë, ashtët 100%, për me dalë me studiu edhe në Evropë, po edhe ato e kom pas refuzu, dhe më thonë, e kur e kom refuzu që ato, adin u po që për nime ka shprisë në këtë ven, adin ashtët, edhe ju kom të regu edhe krejtë bashkë për qytet të nuk ka. Njerëzit e Ferizajt, jo në ashtët me thonë, njerëzit e kom përmendë edhe në video, ma human, ma të doshën që mundët me pos një qytet. Me thonë, në momentin që të shojnë, ajo lidhja me një anë i tjetërën që e kemi, pa marë parasysh se nuk kemi lidhje familjare, bënë me undi shumë ma krenare, tjep vullnat, për me kontribu halon ma shumë për qytetin tënë. E që kjo gjithë mund, edhe video është prit me një pozitivitet shumë të madhë prej qytetarve tonë, prej bashkëmushatarve, prej njerëzve, edhe kanë thonë, mirë ka bo që pas ka dalë, e po shite, po promovohet një punë që është banë komunitet. Dëri sa deklarove këtë që thaj, dëri tash i bjen që se cila fjale thënë në këtë video është e ndjeshme për ty? Ferizaj ashtët për mu është shpia jem, ashtët njerës të Ferizajt jënë ata njerëzit që dheri tash të më kanë dhonë vullnat për me punua dhe për me mbri se cilin hap që une e kom pas dheri më tash. Nësha në një moshtrë shumë të ri, do më thonë ja kom njës punës vullnetare, ka pas shumë shpesh para gjykime rrëth asoj që e kemi bo, po
ajo lidhja, ajo dashuria që kemi pas me njëni tjetrin kur jemi bona për grupe, për me bo për një aktivitet, u konë gjoja ma mirë dhe ma lumëtur që mundet me pas një riu se mundet me përjetu. Për vojen që onë e kom marë për punës vullnetare qysh në moshtë të hershme, mu ka këthyr shumë shpejt. Në moshtë në 16 vjeqare vetë se kom hi në kategorinë ndërmarseve më të reja të Kosovës, ashtot, e sot e kom një biznes që u theqe tashe 4 vjetë. E kretë kjo ka ardhë prej asaj të mirës punës vullnetare, prej asaj të mirës se kur për të mbështetë që njerës, të gjithmon po kisha ashtot motiv për me bo një punë edhe pse të dështonë. Sësh edhe unë gjithmon ashtot i kom pas kretë gjonat në regull, kanë shku mirë, ja qëllon, po edhe kur po bishe, e kur për kisha njerës për ratë që po të një mëgjën me uqua petë edhe me doan motiv, e shumë e mirë. E që to e bëm Ferizalin ashtot edhe me do është ma shumë, për edhe me kontribu gjithmon për qytet edhe për komunitet. Në fakt, thirja është specifikisht për qytetin e Ferizaj, por kjo përfshin edhe të rinjë të cilët jetojnë në Kosovë, që me pak përkushtim e shumë pun mundën me arrit me pas një jetë shumë mirë në Kosovë. Këtë e them gjithmonë. Jeta në Kosovë, unë e mëj me thonë që është nështë jeta ma mirë se gjithë konë tjetër. Aden, ashtot njerëzit jënë gjithë konë jënë matë ftoftë. Aden, ashtot nuk e do një një tjetër që është në dojnë a këto. Aden, thjesht, të bënë me undi shumë rahat, pa marë për asy shkrit aty në gjonave tira, kur e ki dikon ofër vetës ashtot që të ndimon edhe tri për kra, pa marë për asy shkrit situatave tira, është shumë më mirë. Në videon që jom one, jon edhe një katër personalitet e tira, është Mentor Haziri, Besim Mugzmojnë, Libibe Topale edhe Bekime, cilët me surjet e tyne kanë arri që mi u kalzu që këtu për një me ka dishka, këtu më nëshë me mri. Surja se cilit prej neve është frimzim për të tjere që janë, edhe krej që ta nuk e këna arrit kërkon tjetër. Ase këna arrit me një shtet tjetër të botës, asë në Evropa së kërkon, e këna arrit qëtu, e këna arrit që atë në Ferizaj. Dhe me thonë, vendintjen tonë, këna arrit me zhvillu vetën, krejt kem shku në është një numër shumë i marrë dhe jem kanë njëna në një shkollë të mesme, këna përfundu, këna përfundu një shkollë fillore. Që ato dikon jem rritë në kushtet njëjta, në që ato rrugë në lagjet njëjta. E tash kur na kem arrit me përfitu që ka qëmë prej qasoj lagje, pëse mos me përfitu edhe të rritë që jam brenda qasoj lagje. Vecë që e kom të cikë edhe në video, do të me dhamë prej vetës diçka, që me mujtë për me përfitu. Shumë për kushtet dhe punë. Kur ta donë të një sen, kur ta donë të Ferizaj, në të Ferizaj ku më dasht automatike e shty. Eden, kur i kem bo punë vullnetare shumë shpesh ashtot, se puna vullnetare nuk paguhet, do me thonë me një mjetë financiare ashtu me shumë. Po ja jo ngrëtsia, ja dashuria, vullneti, përkushtimi, knatsia që te me gjatë qasoj pune, bën me undi shumë a lumëtër se gjithë shka tjetër. Na kem pas me mirë aktivitete që i kem realizu në komunitet. Janë ka nështëta aktivitetet për nëzansit e shkollave të filore, të mesme, të ashtin universitet, janë ka në për familjet në nevoj, për shkollimin e vajzave, e shumë e shumë aktivitetet tjera. Po se cilin aktivitet që ne e kena bo ashtot, kur ka shku të rritë grupet, të ka bo zemra malë gjithë. Në kujtu të aktiviteti par humanitar, e kem njësë me 4 veta, u konë ti për ftoft, në qendrët kulturës në Ferizaj, ti për ashtot, edhe kur për i thirion e marë në ledhje, po më vim veç 4 veta. Më rëthesha, qa me bo njëri me 4 veta, për desë shumë pak, po prapë se këna pas të janë. Hajtë hajtë të shku të rritë grupit, ti të regunja një tjetërit storje të ndryshme, qa këna përjetu gjatë që ashtoj pune, ma zy vite grupi dikoni pa 35 vullnetarë dhe në 40 që punojshin që atë aktivitet. Në automatikisht, ajo më prek shumë ma shumë familja, vëdhen se sa në fillim, po që ajo fillimin a ka të regunjeve që zbën mundoj, pa marë parësyn që shumë pakja këna njës, aden ashtot, po këna shku të rritë non-stop. Edhe sot asoj dite, dhe më thonë, halo a rritët grupi i vullnetarëve. Në fakt, kjo përkushtimi shumë i madhe i të rinjve të Ferizajt ka bërë që të ketë aktivitetet të shumë ta në këto qytet, edhe kulturore, edhe aktivitetet të tjera që munden me u përfshi të rinjt. Tritë e Ferizajt, dhe më thonë janë tritë, në është njëhem për punë vullnetare në komunitet, ka shumë organizata ju qeveritare që funksionojnë në qytetin tonë, të cilët kanë tritë, qatë shumë që kanë përkushtim, kanë energji, sa që bojna shumë, ma shumë për komunitetin se njerës shumë tjera, adin që tu ina shumë me pak, na dina me nëzirë shumë. Adin që ta na i kam su puna vullnetare neve në dërvite. Edhe më vjen mirë që së herëti e ki një ide, ki njerës që të përkrahin, ki të ri që të përkrahin, ki njerës ofër vitës që në pak ma të mëzaj biznese, si do mësë të komunës të Ferizajt, janë ata që të ndimojnë mësë shumë, të nuk shyrin, me pak e me shumë. Adin me sot mujnë, ashtë sot kanë mundësi të ndimojnë. Kër ata
ndihmojnë të synë shumë a shumë që ti me punu edhe me vazhdu punën. Edhe për këtë arsye, e keni pa Ferizajna është njani për shtiteve që ka numër matë madhë të muraleve. Më thonë se cilën rrugë që ti më nëshmi në qytetë tonë. E kreqa jo është ba për një grupit vullnetarëve, për një profesoreshës që edhe une vete kom pas, e që kam pas punë, kam pas dëshirë që me ndru pamje në qytetit edhe ka ndru. Edhe në video shumë po shihet, dhe më thonë, kapëm pjesë të muraleve që janë ba, dhe më thonë, gjatë mural feste që ka qenë Ferizaj. Por, po më duke të ti me udë medalj prej Ferizajt kur që shëq? Hecë, kur që shëq, edhe një burë që atje, edhe Ferizaj. Komplet. Komplet e në Ferizaj. Unë e s'kon qatë feci me shku, muj me shku largë pa fat me u këti që atë. Se, ashtu zdi, më lidhë Ferizaj ti për shumë, më lidhë vendlindja, ashtot, në shtatë që jëmë edhe red pak në një frim advetare, advedarës a shumë. Ferizaj për mua e gjithë shka, ashtë edhe me lane, me shku, kur jo. Lili se kuptoha që ta pas ka marë zamrë ndi kërë fratë. Ja, ju, po, vetë qyteti, vetë njerës, vetë ajo energjia si tishë në qytatë, bënë në undi. Sigurisht, është edhe nive që vinë veç për me vizitu qytetin. E keni po që shumë zatë, me njerë, si tishë në Ferizaj. E bënë atmosferën kështu, për edhe është zhvillu shumë, pa diskutim. Po pëtë regjia është Dubaj, është Ferizaj. Regjisi dhe Dubaj e bojna. Po bëjmë shakoj, po bëjmë shakoj. Është një anket? Definitivisht e dim, jemi do shmitarë, sa shumë është zhvillu qyteti Ferizaj, sa shumë aktivitetet të ndryshme, ka edhe gjithë shka tjetër. Por, qka do doja me dit, është pak edhe për ty. Je studente, e ki biznesin tënë si shtregova, që është po të shkom për gjithë sështë? Unë për momentin jam studente në Universitetin e Shkencave të Aplikume në Ferizaj, në departamentin ose në fakultetin e hotelerisë dhe turizmet. Edhe shkollën e mesme... Trap me underlidh me... Pa, trap lidhën, po. Se shkollën e mesme kom përfundu me prap në shkollë profesionale në Ferizaj, në qandër të kompetences, drejtimi asistente sigurisë ushqimor dhe dieta. Edhe me biznes dhe me krejt të natirat, kure kom pas refuzu bursën për medal në Evropë për studime, thëshën keme shku në universitet jashtë Ferizajt. O, thash kor jo, që që të në Ferizaj, e mire kes universitet qytetit, prap me kontribu që atë, s'kom dal heq. Ashtot edhe për momentin po jam studime në vitin e dytë, dhe e u tashti një më jam drejtoreshe e organizatës studentore që veprojnë a brenda universitetit, bajmë një sirtë madhë të aktivitetës, e kom një biznes tamin pasticeri, ashtu që mire me gatimin, shqitjen edhe prodhimin, dhe më thonë të mbëlsirave dhe gatimeve tradicionale. Universitetit jo ka shkonë shumë mirë. Që shë pas në pasit ma herët e me në asil, diçka këtu me përgadit në dyja bashkë. Ani dhja petë. Vina petë, po vishë përgadisim ushqim. E bën, edhe ashtu të bën. Që do në edu shumë ushqimin edhe kam qef. Universiteti është mirë shumë, saj përket pjesës e biznesit, të pandemija në kalonë shumë pasoja, puna është shumë e dopta, është me krasu me punën sot që e kemi pritna, që kemi punu, po prap thash, i kemi klientët besnik që i kemi branda qytetit tonë, edhe prap nuk në alojnë kja që është në ndimojnë, po ta shumë ta është dhe më pregaditëm për sezonin e verës, që më të pregadit me hape edhe 1.3, dhe me thonë një lokal është një dyqan, edhe ta pas ka diristo studimet jam për me hape dhe një lokal tjetër. Besoj klientila është afru edhe janë atat besnik që nuk të ndrojnë. Po, qa jo, jënë klientila besnik, jënë qytetarë dhe më thonë tunë se na për momentin punomi veç në Ferizaj, jënë ata klientila që tashe 4 vite veç se më kam përkraha, shtut, se në kom qenë klasën e 11 kërë kom fillu biznesen, dhe jënë ata që prej që atëherë dhe më thonë më kam bështet gjithmonë, po edhe tashe tuti dhe më thonë gjithmonë ashtu të mbështesin edhe kjo nuk përnalen asë njëherë me rashët edhe me vazhdu me ungritë edhe në pjesën e bizneset. Për sigurisht, aq ma te për edhe profesionin cilin e paske zgjedhë dhe me studiu, ndërlidhët pak me biznes. Ndërlidhët, komplet. Ajo lidhja që e kombonë, dhe më thonë, mes shkollimit të mesëm edhe shkollimit, dhe më thonë, tashti të universitar, lidhën krejt brenda vetës, dhe më thonë, edhe pse, dhe më është zingjira, shëtë krejt shkollë. Se në kom pasë shumë edhe para gjykime, kur kom zgjithë shkollën profesionale për me shku, se shkollat profesionale edhe tashti kësaj dite jë shkollat cilët, dhe më thonë, gjithmonë para gjykuhën, dhe më thonë, nuk i kushto shumë rëndësi, po aty kem arrit me kur sukses, edhe pas asaj edhe universitetet, dhe më thonë, po i mundëson
kushte, do më thonë, ka kapacitet, ka staf profesional që të mësojnë edhe të edukojnë për të ardhmen që ti me vazhdu. Po besoj si e pendu që e ke refuzuar? Jo, asni herë nuk jom, edhe sot prap më pyt prap e refuzoj, do më thonë, nuk dalë kërkon, se ma mirë se në qytat tonë, vend tonë nuk ka kërkon. Pak me herët e përmend, kër pyti a Ferizaja a Dubaje, një ankit që kam bojnë një organizat, nuk po di sa ka numri i personave cilët jom përgjith, delë që në Ferizaj, gjdo i treti person është biznesmen. Dhënë që kjo është shumë mirë, na kena konkurencë me zvetin qytat tonë. Kretë në qatë në qytat, dhe më thonë kosh qëtu bizneset e mojnë Ferizaj, ne bojnë ashtë. Qërë biznesi marrë me qelu në Ferizaj? Oh, për momentin mos hajde kur që. Se veç ju e keni marrë. Se për momentin, në nërë veç në ashtë. Po, se cili biznes është i mirësarë dhe në Ferizaj, ashtë se cila pikë që ti dënë me kontribu, është i mirësarë dhe me thonë në qytat tonën, për që ato që se cili jena pa guzimtara, ashtë, se ju se cili mund me marrë me thonë, unë e peqeli sot një biznes. Për i kena qytetarë të Ferizajt, jena ashtë shumë guzimtarë, edhe marrin ashtë të hapin, edhe rizikojnë e hapin një biznes, për rrët herë ndullë që bizneset mësë me shku marrë, apë edhe në ashtë... Babi gjithë mund thotë, pa riziku në biznes mësë u fut fare. Mësë u fut fare, që ajo është me mira. Faleminderit shumë Leon që ke qenë pjesë e emisionit, po të shpresoj me të pas një kohë edhe me gatime të ndryshme, ëmbëlsira, e rregullojmë këtë vendin për me qenë përshtatshëm për me gatu. Kënaqësi e madhe që ke në studio, kënaqësi edhe më e madhe është ky vullneti shumë pozitiv për me kontribu për vendin. Faleminderit shumë për ftesën, edhe një herë po duam të thonë ashtu që videot mund me gjetë me hashtag rruga ime, krenaria ime në rrjetet sociale Instagram edhe në Facebook. Për pas videos do më thonë që është u shfaq tasht, jënë edhe 4 videot e tjera, cilët mund me i po qëtëtarët e tonë, do më thonë mund me i ndjek, edhe po du më ju thonë krejt atyve të rinve të tonë, kolegve dhe kolegeve të mija, që të rrim Kosovë, kontribuim kjo vend është fitu me një mund shumë të madhë me një sakrific, edhe të arrujmë këtë vend, të aqojmë soma për para se kem kapacitet, edhe kem të rrim që për një me punojnë shumë, edhe mujna me po Kosovën shumë manalë se që është ashtë. Jemi në fundit që është villojnë këto vendet dhe qojnë për para. Faleminderit shumë edhe një dhe juve. Ishte kjo biseda në studio, ku hata një është për rubrikën Shansi i 2.